strašno sam da voči pusa, voči mira, ja na čeci to kako što sta. Mirëmbrëma, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Kosovën e Lirë dhe të Pavarë në Republikën e Kosovës. Gjithashtu, edhe formalisht kemi ftuar Bashkësinë Evropiane dhe NATO-n që të vendosi prezencat ndërkombëtare të propozuar në planin Atisar. Populli i Kosovës është mirënjohës për mbështetjen e vazhdueshme të këtyre organizatave dhe për mbështetjen e miqve tanë në komunitetin ndërkombëtar. Ne dëshirojmë të kemi raporte të mira fshinjësore në veçantim me gjitha shtetet e Europës juglindore që i kemi për rreth, duke përfshirë dhe Serbinë, me të cilën na ndajnë shumë marrëdhënie të rëndësishme të tregtisë dhe të historisë. Së fundi i ftoj qytetarët e Kosovës të festojnë këtë ditë historike në mënyrë të dinjitetshme. Duhet të sigurohemi që ky moment, që është kulminacioni i luftës të shumë gjeneratave, të shënohet në qetësi, pa dhunë dhe me një shpirt bujar. Ju faleminderit dhe të nderuar gazetarë të Kosovës, të Evropës, të Amerikës, të Azisë, të Afrikës, edhe të Australisë e lartë, besoj që edhe prej aty kemi, ju përshëndes të gjithë dhe përzemërsisht dhe dëshiroj që këtë që ndodhi sot në Kosovë, në kuvendin e Kosovës, të pasqyroni para opinionit juaj në vendet e juaja. Prej sot, institucionet e Kosovës ka një pozicion të ri, karshi qytetarëve të saj dhe karshi mekanizme ndërkombëtare. I takoj një pjesë të leadershipit e komunitetit sërë në Kosovë. Të gjithë jemi zotuar për të vazhduar, për të punuar bashkarisht për Kosovën tonë të re. Nuk ka pyetje, nuk pa qënë të klubi teken. Një lutëm. Olha,